Shpurja e veshit mas pari nuk është nga traditat e islame ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon la'an Allahu al-mutashabbihin wal-mutashabbihat. I ka mallku Allahu ata burrat që i përngjojnë grave dhe ata gratë që i përngjojnë burrat. Shpurja e veshit është zinet, bukuri e grave, e nuk është e burrave. A, pra ata pejgamberi sa ka thon i ka bën lanet, i ka mallku Allahu ata burra të cilët i shpojnë vesht apo mundohen me bë formën e grave apo veshën e grave, i ka bën lanet ata burra që mundon ti përgjojnë gratë, po edhe ata gratë që i përgjojnë burrave. Po plus asaj mundet me qenë kjo edhe të shabuh bil kufar, përgjasim me qafira, sikur se dikush e shef filan aktorin apo filan këngëtarin edhe mundohet që ti përngjon atij, kjo është edhe më e rrezikshme. Pse se ti prej dashurist tan që e kinë dajati mundohë që ti përngjash atina, e kjo thot për jamesa men të shebe e binkomin, ho e minhum, kush i përngjon një popullit, ajo është prej tyre. Në më thonë mu pas kujdes shumë rinia jon të cilët sot e janë shfrenu dhe e kanë dalë prej rrugës të islamit, jo prej rrugës të islamit, po kanë dalë edhe nga rruga e asaj që i thënë fitra, që i thënë originën që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kriju. Për ata shejtani u ka betu në Allahun edhe ka thonë le u gajiren në khalq Allah, kam janë ndryshu kriimin në Allahu subhanu wa ta'ala. Në më thonë Allahu subhanu wa ta'ala të ka kriju ti bur e ti mundohësh më u bo gruje. Në më thonë me përngjo grujes. Apo Allahu subhanu wa ta'ala e ka kriju e gruje edhe ai do mi më përngjo qka burit. E kjo është ndalume në islam repsisht të shpohët veshit që të vëndohet vath, se një është hinë në malkimin Allahut edhe tjetra mundet që të hinë në qka në ata që i përngjo një popullet, është sikur se ta, në më thonë që të dalsh nga binari i islamit edhe të futësh, në më thonë qka në popullin e ative jo besimtave. Wallahu ta'ala alam.